Qeveria ka të drejti ngriqmimet, këtu nuk ka zgjë të diskutueshme. Ligi të rektis lejon që në situatat të caktuara, Ministri Ekonomisti i propozoj qeveris, ngridjen apo për caktimin e qmimit më të lartë për një produkt të caktuar. Kështu ka thënë Ministri Ekonomis Kreshnik Bekteshi në një intervjis për Radio Europën e Lirë. Bektejsh i se në qytetin e shkupit janë bashkuar disa kompani që prodhojnë buk dhe përcaktojnë qmimet me të cilat e shpërndajnë dhe e shesin bukën në për supermarketet e mëdha. A i bëri thiri komisionit për mbrojtjen e konkurences që të hetojnë rastet. <të> Jam i bindur se në qytetin e shkupit janë bashkuar 4, maksimumi 5 kompani dhe përcaktojnë qmimet me të cilat i shpërndajnë dhe e shesin bukën në për supermarketet e mëdha. Në brendësi të Macedonis, qmimi bukës të bardhë dhe gjysmë të bardhë është më i ullët se 32 denar dhe këtë e tregojnë raportet ditore që vinë në Ministrinë e Ekonomisë. Ministri siguron se inflacioni këtë vit do tjetë më i ullët se rritja e pagave, duke përfshirë pagën minimale dhe pagën mesatare. Inflacioni i përgjithshëm nuk vjen vetëm nga produktet të ushqimore. Ne po ndërhym në sektorin e energjiz, do të ndërhym në produktet të ushqimore bas, por sigurisht që ka dhe sektor të, të tjerë që do të du të bëjnë punën tyre. Inflacioni këtë vit do tjetë më i ullët se rritje e pagave, duke përfshirë pagën minimale dhe pagën mesatare. Lidhur me rritje në qmimeve, Bekteshi nuk dëshiron të bëj krahësime me rajonin. Si pas ti, enti statistikave punon si pas një metodologjiet e parafruar plotësish me bashkimin Europian, mënyra se si meren monstrat për të përcaktuar një përqindje të caktuar të rritjes ose ullës të qmimeve mund të ndryshoj midis vendeve, veçanërisht vendeve jo antare të bëjës.